Duke i adresuar problemet që si pasaj ka sot sistemi arsimo, referuar rezultateve të programit vlerësimin ndërkombëtar të nxënësve, deputeti Erisa Xhiqo thiri në një interpelancë në parlament ministren e arsimit dhe sportit Ogerta Manastirliun. Sipas këtyre rezultateve, Shqipëria është në vendin e 69 nga 80 vende që u bën pjesë e testimit për nxënësit 15 vjeçar. Shqipëria ka humbur në matematik 69 pikë, në letërsi 47 pikë, në shkencë 41 pikë. Duke përmendur rritjen e pagave, ministra Manastirliu tha se reforma dhe skema e renarsim erdhi në përgjigje të rezultateve të PISA-s. Premtuam se brënda këti mandati do të rrisnim pagat e mësuesve me 20% dhe në gjithë këtë mandat ne e kemi bërë këtë realitet. Për herë të parë, bazuar në politikën e re të pagave, kemi ngushtuar hendekun e pagave mes mësuesit arsimit fillor me ata të arsimit mesëm. Kemi ndërtuar një sistem të ri për sa i përket edukimit në vazhdim dhe skemës së përfitimit të shkallëve të kualifikimit. Dhe ajo çfarë ne kemi vlerësuar edhe në funksion të gjithë masave që jemi duke marrë pikërisht për të reflektuar gjërësisht edhe rezultatet që u analizuan nga vlerësimi i PISA-s 2022, ndërtuam, ashtu si kurse e përmënda, si një reagim të shpejt një plan për t'ju përgjigjur këtyre sfidave. Nga foltorja e kuvendit, Manastirliu ndal edhe tek modernizimi kurikulës me qëllim nxitjen e mendimit kritik. Tekstet nga shtëpi botuese, të cilat u propaganduan, Oxford, Cambridge e tjerë, të përpunuara keq në Shqip, dhe si pjesë e propagandës tuaj, nuk kanë prodhuar asgjë pozitive. Duaj që t'ju them se ne jemi duke vlerësuar tashmë të gjithë ato arritje të nxënësve në raport me metodat e reja dhe efektive të mësimdhënies në gjithë këto vite dhe nevojën që ka për të reflektuar dhe në tekste, prandaj jemi duke realizuar dhe modernizimin e kornizës kurikulare për të reflektuar në planet mësimore zhvillimet teknologjike dhe digitale, nxitjen e mendimit kritik me qëllim rritjen e kompetencave të nxënësve. Sipas ministres Manastirliu, integrimi i teknologjisë dhe informacionit ka mundësuar që 300 shkolla të sigurojnë marrjen e njohurive digitale për fëmijët që janë në klasë të parë.